Unë dëshiroj që këtu në Korçë t'ja shpreh të gjithë qytetarëve të Korçës të vërtetën e thjeshtë se vota për Niko Peleshin nuk është një votë e majtë, por është një votë qytetare si një investim i sigurt për Korçën, për të nesërmen e të gjitha familjeve të zakonshme korçare, qofshin me bindje të majta, a qofshin me bindje të djathta. Dëgjojmë gjithë farë përpjekjesh për të shpëtuar ndëshkimit merituar të 8 majit që pret Saliun, Ilirin e të gjithë me radhë oborrin e pushtetit për të gjitha paullësitë e këtyre kohëve. Përpjekje për të blerë votën, përpjekje për t'i lënë njerëzit pa votuar, duke u blerë kartën e identitetit. Askush mos dorëzoj kartën e identitetit, sepse rrezikon dorëzoj një herë për gjithmonë të dhënat e tij personale. Rrezikon të mbetet një herë për gjithmonë pengu i atyre të cilët i duan shqiptarët pa punë, i duan shqiptarët varfër, i duan shqiptarët të dhunuar të frikur, sepse duan t'i sundojnë shqiptarët e pastaj me para që u avjedhin për 4 vjet me radhë të shkojnë e t'u blejnë varfrinë e tyre. Unë e di se sa e rëndë është jeta sot për një familje të zakonshme. Unë e di se sa nevojë kanë familjet e njerëzve të papunë, e njerëzve të pashpresën praktisur për sa më pak para, por ju duhet a dini se ato para nuk e vlejnë të ardhmen tuaj, e njëkohësisht kur ju kërkojnë të dhënat personale, ato janë tuaj, janë në mbrojtje të sigurisë suaj, janë mbrojtje të pensioneve tuaja, janë mbrojtje të sigurimeve tuaja, janë në mbrojtje të hipotekave tuaja e të gjithçka ju keni. Kur mos e dorëzoni kartën për çfarë do ju ofrojnë, në të kundërt çdo para që ju japin, merruani, sepse është paraja e juaj, është paraja që ju mungon në xhepat tuaj, është paraja që mungon në xhepin e familjes suaj, është paraja që mungon në ekonominë shqiptare. Kemi zbritur nga rrukicat e majta dhe të djathta. Tu, te rruka ku duam të ecim, të gjithë së bashku, tek rruka e ndryshimit, duke ftuar të gjithë ata shqiptarë që sot presin të ndryshoj kjo status quo e ndryshkur, e cila ka prekur në një mënyrë apo tjetër të drejtën e votës, sepse je i majtë, të drejtën e punës, sepse je i majt, të drejtën e shkollës, sepse je i majt. Dhe kjo situat, kjo val njerëzish, të rinjsh dhe të rejash, motrash dhe vezrish e veteranësh këtu në Korçë, tonë sot gjithë qytetarinë e Korçës, të majt dhe të djatë, gjithë Shqiprinë, në datën 8 maj, mitingun më të madhë. Sot, unë mund të them me krenari dhe bindje se qytetarëve të Korçës, jo vetëm në qendër, por edhe në lagjet periferike, u ka rilindur besimi se Korça, qyteti që ndryshon çdo ditë, do të jetë nesër qyteti mundësive të mëdha, qyteti ku ja vlen të jetohet, zgjedhja e duhur e të rinjve për të jetuar dhe studiuar, për të punuar dhe për të argëtuar, në qytetin e kulturës, artit dhe festave të bukura. Korça do t'jetë zgjedhja e duhur për fëmijët, që do të rriten në qytetin e parqeve të mëdha, në qytetin e këndeve të lojrave dhe këndeve sportive në çdo lagje, në qytetin e shkollave dhe kopshteve që shumë shpejt do të kenë standarde bashkëkohore. Korça është modeli social i përkrahjes për të moshuarit, të cilët sot dhe për gjithë jetën do të kenë ditë më të bardha falë shërbimeve sociale që ofrohen me kartën e pensionistit. Korça është modeli për kujdesjes për fëmijët, për mes gritjes e këndeve të lojra në qendër, në periferi,
si dhe krijimi të qendrës talenteve të reja artistët e vegjë. Saliun nuk e merë metën me vete se e diskrediton meta. Logarite, kurse, Basha në Tiran nuk merë Saliun se e diskrediton Saliun në Tiran. Ne votojmë 8 maj kundër veprisë. Ne votojmë 8 maj kundër papunësisë. Ne votojmë datën 8 maj kundër korrupsionit. Ne votojmë datën 8 maj kundër Sali Berishës. Kryeministri duhet përgjigjet. Sa e ka ulur papunësin? Sa e ka ulur veprin? Sa më drejt e ka bërë shoqërinë? Saliu nuk ka përgjigje, sepse pikpyetjet mbi qeverisjen e tij janë për ditë më të rënda rënqese. 1 milion pa punë nuk i mbulon dot asfalti elektoral. Familjet zakonshme që zhyten për ditë në varfëri nuk i fshehet dot asfalti elektoral. Çmimet që rriten për ditë dhe faturat që futen në nder në fund muajt, gjithnjë më të shtrenjta, nuk i mbulon dot asfalti elektoral. Plagët e rënda të këtij vendi, të hapura nga regjimi i kusarisë dhe matrapazllëkut, nuk ka asfalt që i mbulon.